Një studim i publikuar nga organizata jo qeveritare Aktiv Veseline në Mitrovicën e Veriut vënë pas se serbët e Kosovës e shohin veten në një pozitë gjithnjë më të rrezikuar që në aspektin afatgjatse në mirësinë e tyre dhe vënë në pikpyetje dëshirën e tyre për të qëndruar në Kosovë. Studimi me titullin Analiza e Trendit 2021 Qëndrimet e Komitetit Serb në Kosovë është kryer në 10 komunat e banuara me shumicë serbe me gjithsej 540 të anketuar. Stvari bjeden opšti defetizam da 89% malce në ispitanika smatra da se situacija ne odvija u dobrom smeru. Në fakt i bie që 89% e të anketuarve konsiderojnë se situata në Kosovë nuk po shkon në drejtimin e duhur, nuk ka lëvizje të konsiderueshme në krahasim me vitet e kaluara, tha Miodrag Miliqeviç, drejtori i organizatës Aktiv. Sipas studimit, rreth 40% e të anketuarve konsiderojnë se jeta e serbëve në Kosovë do të jetë më e keqe gjatë 3 viteve të ardhme, ndërsa mbi gjysma e të anketuarve thonë se problemi më i madh në Kosovë është ikja e të rinjve. Kjo është zabrinjavajuçi i dalje, da gotovo polovina stanovništva. Ajo që vazhdon të mbetet shqetësuese është që parafërsisht gjysma e qytetarëve të moshës së rritur nuk e shohin veten gjatë 5 viteve të ardhme në Kosovë. Kjo shkallë është aq alarmante dhe deri më tani nuk ekziston asnjë përgjigje institucionale as nga Prishtina, as nga Beogradi, tha Miodrag Milićević. Sipas studimit, 65% e të anketuarve mendojnë se Rusia është mbrojtës i më i mirë interesave të Komitetit Serb në Kosovë, ndërsa 22% e tyre mbështesin vazhdimin e bisedimeve Kosovë-Serbi në Bruksel. Velika veçina ljudi, dok je gotovo polovina stanovništva, zapravo i dalje ne veruje da će zajednica srpskih opština biti formirana. Një pjesë dërmuese e qytetarve, pra gati gjysma e të anketuarve, ende nuk besojnë që do të formohet asociacioni komunave serbe, dhe ky zhgënjim nuk është diçka e re për Komitetin Serb, tha Miodrag Milićević. A i thasë të anketuret janë të shqetsuar me mungesën lirisë e shprejes për pikpamet të tyre politike. 7 od 10 građana ističe da se ne osjeća slobodno da iznese svoje političko mišljenje. 7 nga 10 qytetarët theksojnë se nuk dihen të lirë të shprejen publikisht pikpamet të tyre politike, dhe kjo nuk është asgjë e re. Për këtë jemi paralajmëruar qysh nga viti 2017 pas vrasjes së Oliver Ivanovićit, dhe ky trend i mungesës së lirisë vazhdon edhe më tej, tha ai. Sipas studimit, nuk ka pasur ndryshim në qëndrimin e serbëve ndaj Bashkimit Evropian, me që 48% e të anketuarve kanë qëndrim negativ ndaj bllokut, të cilin e shohin si të pafuqishëm jo vetëm në procesin e bisedimeve, por edhe mungesën mekanizmave për zbatimin e marrëveshjeve të arritura në Bruksel. 10% e të anketuarve mendojnë se marrëdhëniet ndërmjet serbëve dhe shqiptarëve janë të mira. Zëvendës kryeministra e Kosovës Emilia Redzepi, që një herë shtrajton problemet e komuniteteve pakic, tha se rivendosja e besimit në institucionet e Kosovës nuk është çështje vetëm për serbët, por për të gjithë qytetarët që jetojnë në këtë shtet. Dogod ne razmišljamo kosovski i dogod se delimo na etničke grupacije. Derisa nuk mendojmë si Kosovë dhe derisa ndahemi në grupe etnike, si shqiptarë, serb, bosnjak, turq dhe të gjithë të tjerët që jetojnë në Kosovë, dhe derisa nuk mendojmë në frymën e respektit ndaj shtetit tonë, në atë të cilën jetojmë, do të kemi paragjykime ndaj njëri tjetrit, tha ajo, duke nënvizuar se një pengesë e madhe për mungesën e besimit ndërmjet institucioneve të Kosovës dhe serbëve është lista serbe. Sipas ulumtimit, shumica serbëve në Kosovë konsiderojnë situatën e sigurisë si shumë të keqe dhe në këtë sipas ulumtimit ka mundur të ndikojë rritja e numrit të incidenteve në mjediset me shumicë serbe dhe tensioneve politike ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës. Për Zërin e Amerikës, Leonas Shehu, Prishtinë.